Të bërit lajm dhe të qenit i vërtet në kohë digitalizimi mbetet një sfide e së ardhmes, por megjithatë ka ende disa këshilla dhe ide se si mund të menaxhohet kjo situatë në ditët e sotme. Profesori Zyluftar Bregui ka përfshirë këto sugjerime në librin e tij Teknologjia e lajmit, të prezantuar këtë të martë, ku ishin të ftuar specialistë të medias, gazetarë e analistë. Sipas Bregut, libri kërkon të sjellë në vëmendje pikat kyçe të të qenit një gazetar i mirë, ndërsa u ndal edhe tek trajtesat e veçanta që merr mënyra e të bërit lajm. Teknologjia e lajmit është një tekst që shqyrton, analizon dhe trajton problematikën e informacionit në përgjithësi dhe të lajmit në veçanti. Është një tekst që kryesisht është për student të gazetarisë dhe të komunikimit, por nuk ngelet vetëm në këtë suaz, është një tekst edhe për gazetarët e rinj, po edhe të vjetër, por edhe për njerëzit e zakonshëm që duan të merren me lajmin në këtë kohë moderne kur secili do që të bëhet gazetar. Këshilla është që të mos lën mënjan të vërtetën. Nëse merren me të vërtetën, zbulojnë të vërtetat, çdo gjë tjetër është e falur, por nëse çedojnë tek e vërteta, gjithçka tjetër është e kotë të diskutohet. Në një status të publikuar në Facebook lidhur me këtë event, Bregu ka falendëruar ata që e kanë mbështetur më së shumti, jo vetëm për këtë libër, por edhe në karrierën e tij. Bregu shprehet se ndërhyrjet e gazetarëve si Carlo Bolino, Armand Shkullaku e Lutfi Dervishi i dhanë kuptim promovimit të librit Teknologjia e lajmit, por njëkohësisht prekën disa nga plagët e profesionit të gazetarit. Bregu ka shprehur mirënjohje edhe për kreun e Amas, kolegun Elvin Luku e sidomos profesor Artan Fugën, si mbështetësin kryesor të karrierës së tij.